Të arrish diçka nuk është gjithmonë e lehtë. E sidomos kur jeta të qetë për para vështirësi që mund të duken të papërballueshme. Mirë po mënyra më e mirë për t'i kapërcyer sfidat e jetës për personazhin ton të sotëm, është ta bëni atë që e doni, apo ta doni atë që e bëni. 66 vjeçari, Prishtinas Rexhep Ciriku, ka mbi 50 vite që ushtron profesionin e floktarit në një lokal në lagjen Ulpiana në kryeqytet. Mirë po për te i profesionit, Rexhepi ka një histori për të treguar. 1969-ën, ku marrë për i Prizrenit në Prishtinë kom. Jo marrë, jo më njësë me kërkimin e nonës, adhe këtu kërku nonën, edhe rrugës ku me esë tonë kohën kom, 24 orë, ku më po me esë në kom, edhe mas pari ku më rritë në qafë dullës, ka ora një ditës, më zatet një plakë, i kum lyp do buk, jo më konë unë 10 vjeqarë kum qenë që atër, edhe i kum lyp buk, apo në loke një so buk me ma dhonë, po lokes më ka thonë, bon, edhe ma ka dhonë buken, jo më njësë apet, më kom që shtu të orë, në lip janë kum rri në ora 12 natës, në 12 natës, edhe në Prishtinë këtu në orën 6 më nxesit të grande. Ma 2 ditëve që ke bo? Po, 2 ditë rru, këmë bo. Më ka thonë e i sigurimit me shku ka të boshja, më ndej une aty afer e këmë gjithë nonën, e këmë gjithë nonën numër 40, jo më nëllë para shtëpis e këmë vëzhgu shtëpin që shdo këtë me pa, atin që me ditë nesër kur të më pyrë dikush mos me haru, mi të regu. E këmë pa shpia, se e sarit, një dritare e sarit, edhe kishë pas një farë koridor, kërë shtyva koridorin, ishin kënë do qizmet dhoqë, që zdi që ka kalabada këtë mitha, shka o kjo kështu, edhe që ka të ndërë, këmë kërësit në ndërë, më ka dalë nona. E këmë pytë, më falë, a jeti i smetja? Më ka thonë, po, une jom i smetja. Unë jom thashtë gjalli jëtë. Adin, qyshe arë, thashe marë për Prizrenit në komë, e më ka përqafu, më ka kapë me ty durë, më ka përqafu. Edhepse Rexhepi arriti ta gjej nënën e ti, mos pranimi ti nga bashkëshorti nënës e detyroja të flinte rrugëve. Rash dy disë s'ku mujtë mu që unë komë të mija, se ju në komë ljodhë, mu kanë pas aj komë. Do me konë ke flejtë të shpjena? Po, këmë flejtë aty. Mas dy dite, më ka thonë aj ploku, qa po mi bjenë këta kopilat e Prizrenit? Buri i nonës, që martu me këtë jetër. Qa po mi bjenë këta kopilat, më në ka ardhë shtirë, edhe unë jo më dalë një vjetë në rrugë këmë flejtë. 6 mujë këmë flejtë një farë. Një farë lokali, 6 mujë tjera këmë flejtë të ajë mjeshtri, ku këmë punu, ku këmë marë zanat, qështu këmë hjek pak, por sa më po qështu. Por cila ishte arsyeja që e shtyri Rexhepin të ikte nga baba i tij? Unë jo më largu për babës, arsye ka qenë që aje ka përdor alkoholin, im ka më ledhë shokët, aty më ka pengu për shkollë, unë kom qenë vitin 6, dhe e kom po vetën që si jom kërkur nuk muj me mri ku gjë, dhe jo më largu për babës, i marrë të nona. A ke pas vlo, se motor, ose kërë është largu nona, e ka marrë dikon me vitin? E ka marrë një vlo matë voglin, ai vlau tjetër i dyti mas meje, në streti, ajo është në Prizren. Hada është të jetu atje, ajo. Edhe ajo konë me babën? Ajo konë me babën, pa ajo ka qëndru me babën, ka nejtë, nësë këmë dashtë me nejtë. Kur ke orë të nona, shti,
Po. A ka pas nana fëmi, mande edhe një kërëmi? Ka pas 5,000, 5,000, 4 vajza një djallë, edhe mande i une, që atër jo marrë, ata i kumë gjithë aty. I gjithë ky përjetim është pikërisht ajo që e shtyri Rexhepin t'i përkushtohej punës. Aty i lindi edhe dashuria dhe pasioni për floktarin që vazhdon t'a ushtroj edhe tani. Jo s'kun pas asë një sen gjep, asë për puk s'kun pas pare, asë ku që heq, prej zeros ja kom fjedhu, mandej për një vjetë unë u bona mjeshtri i njoftun, kum pas mjeshtiri prej 5 vërë mëngjes, derin 12 mramje, kum punu të gjimnazit të Karabek të aty. Aty kum punu, mandej mas një kohë, kum qëtë në lëpjon në lokalin, 40 vjetë në lëpjon, shtu. Vetëm prej zeros krejti kum marit. Mas pare i kum blej lokalin, e kum blej lokalin 19 vjetë kum punu të Karabekt, i kum të bu paret, e mande i kum shti një jugo bank paret, e më shku i kum marë, e kum blej lokalin me njerë, ja kum njës me punu në Lpjan, mas 7-18 vjetëve më do këtë të Karabekt ku kum punu, po një vjetë kum hjek bakë. Ne po e lëm këtu Rexhep Cirikun, me shpresë që historia e tij të shërbej si frymëzim për të gjithë ata që kur kalojnë nëpër kohë të vështira u duket që nuk kanë rrugdalje, dhe për të gjithë ata që ngurrojnë të ndjekin ëndrat dhe ta bëjnë atë që vërtet e duan.